Ky është gadishulli i Karaburunit, që mbyll gjirin e Vlorës nga ana perëndimore dhe ndan Adriatikun nga Joni. Është kaq i bukur dhe mahnitës peizazhi i tij, ndërsa poshtë ujit është një botë tjetër, së cilës duhet i shkojmë pranë për ta parë. Përpara se të shikojmë pamjet e Karaburunit në New York, po ju çojmë pak minuta në gjirin e Gjipes, 50 km në jug të Karaburunit. Këto pamje në New York mund t'i quajmë një parajs të vërtetë, aty ku deri më sot njerëzit kanë shkuar për ta vizituar dhe shijuar natyrën kaq të bukur në New York. Kuptohet që aty nuk kanë mbritur akoma ata që thyejnë gurët në New York dhe shkatërrojnë këtë pamje magjepsëse dhe jetën në New York. Këto pamje që shikoni nuk janë normale për litoralin e Karaburunit. Ai duhet të ishte i pastër, plot jetë ashtu si pamje që shikojmë në Gjipe. Dikur edhe Karaburuni ka qenë i tillë, ndërsa sot jo. Shikoni pamjet e sotme të shkëmbit në New York të Karaburunit dhe bëni krahasimin. Përse kaq ndryshe? Kjo është bërë kaq keq nga Çekiçi dhe Dalta, pak nga pak prej mbi 20 vjet të shpandalur. Çekiçat famkeq ja kanë dalë të shkatërrojnë plotësisht Bregdetin në New York të Karaburunit, prej 15 km dhe thellësi 3 metër. Brenda shkëmbit në New York, me njëherë poshtë sipërfaqes së ujit, në thellësi 3 deri në 5 metër rritet një gjallëse vogël, një molusk ose siç i thonë në mënyrë popullore, një guask 2 kapakore si midhja, por pak më e gjatë që quhet shkëmbgrënësi, me emrin shkencor Lithophaga, ose në tregun e zi quhet dateri. Ky molusk gjendet pothuajse në të gjithë Bregdetin shkëmbor të mesdheut. Aftësia e rrallë e këtij molusku për të ngrënë shkëmbin e bën atë të veçantë. Ndaj dhe njerëzit e mitizojnë atë dhe mendojnë se ka vlera të rralla ushqimore dhe shije maramëndse, dhe ata që e kërkojnë daterin në restorante shtohen dita ditës.
ndërsa nga studimet rezulton se dateri është një molusk si gjithë të tjerët. Madje kamarierët tregojnë se kur nuk kanë mjaftueshëm dater, e zëvendësojnë atë me moluskë të tjerë, dhe klientët as që kuptojnë fare ndryshimin dhe ikin të kënaqur. Ky molusk prodhon një lëndë që tret pak nga pak gurin gëlqeror, por shumë ngadalë dhe krijon kështu folen e tij brenda shkëmbit në New York. Rritja e tij është aq e ngadalë sa që i duhen 30 deri në 35 vjet për të rritur plotësisht. Dhe siç e shikojmë, për shkak të daterit të famshëm, i gjithë litorali i Karaburunit është shkatëruar i tëri, prej më se 20 vitesh nga dalta dhe duart e paditura që kanë punuar, duke mos lënë me asnjë pëllëm të pathyer. Karaburuni është kthyer në një gurore të vërtet dhe kjo specie sot shkon drejt zhdukjes. Por problemi shkon edhe më tej, tek prishja e ekuilibrit në jetën nënujore, me pasoja të rënda në turizëm dhe peshkim. Si shikojmë sot në Gjipe, ashtu ka qenë dikur dhe Karaburuni, dhe në sipërfaqen e shkëmbit në New York, përveç daterit janë të vendosura shumë gjallësa të tjera, të dukshme dhe mikroskopike, bim, alga dhe kafshë nënujore. Të gjitha ato jetojnë në harmoni dhe ekuilibër me njëra tjetrën. Dhe dateri, i cili jeton brenda shkëmbit, ushqehet me mikrogjallësa të këtij kompleksi vital në New York. Nëse do të rendisim problemet, duke nisur nga më i rëndësishmi, nuk do të ankohemi për popullatën e daterit që po zhduket, por do të shqetësohemi më shumë për zhdukjen e të gjitha gjallësave të tjera që gjendeshin sipër shkëmbit me dater, që tani më nuk ekzistojnë, sepse thyrja e shkëmbit i dëmtoi edhe ato. Veçanërisht alga dhe bimët nënujore, të cilat ashtu si bimët e tokës bëjnë fotosintezën dhe shërbejnë si ushqim për të gjitha gjallësat e tjera të zinxhirit ushqimor në mjedisin detar, ashtu si dhe në tokë. Bimët dhe algat shërbejnë dhe si mjedis jetësor për shumë kafshë që strehohen aty vetë, ose vezët dhe larvat e tyre, duke u kthyer në habitat jetësor për to. Në sipërfaqe të litoralit janë të fiksuara dhe rifet koralore, që janë rregullator të rëndësishëm të jetës nënujore. Sot, peshkatarët të shqetësuar thonë se nuk ka peshk gjiri i Vlorës. Kjo është si pasojë edhe e paksimit të ushqimit të tyre, prishjes së ekuilibrave dhe zhdukja e livadeve litorale. Dhe kjo sjell varfërimin e tyre dhe rënien në furnizim me peshk të freskët, të tregut dhe të lokaleve turistike. Por dhe turizmi i detit bie, sepse ky shkatërim është afër sipërfaqes së ujit dhe është lehtësisht i dukshëm nga pushuesit kur futen në det. Por shumë më keq është për zhytësit në New York, që nuk kanë se ç'të shikojnë veç se një gurore të vërtet nënujore. Këtë situatë po e bëjmë prezent për qytetarët dhe për të gjithë ata që nuk janë të informuar rreth çështjes së daterit dhe dëmit të madh që është shkaktuar në bregdetin e Karaburunit nga vjelja e tij. Ndërsa qeveria dhe institucionet e dinë, kanë informacion të mjaftueshëm dhe njerëz të përgatitur që i njohin mirë këto probleme. Në vitin 2012, u ndalua me ligj gjuetia dhe tregtimi i daterit. Institucionet ligj zbatuese luftojnë vazhdimisht për zbatimin e këtij ligji, por shikojmë se betejë është e vështirë. Dateri vazhdon akoma të tregtohet në restorantet e peshkut dhe jo vetëm në Vlorë, por edhe në Tiranë. Ndaj, se po angazhua me këtë çështje, nga njëra anë për informimin e gjerë të publikut me problemin dhe nga ana tjetër me institucionet ligjzbatuese për ndalimin e vjeljes dhe tregtisë së daterit. Stafi i projektit analizoi jo vetëm habitatin në natyrë, por edhe faktorët që shkaktojnë këtë situatë. Nga monitorimet në terren, përveç natyrës së dëmtuar, mësuam se gjuetarët e daterit janë dëmtues të rëndomë.
Prandaj vendosëm të punojmë me institucionet vendore ligjzbatuese dhe Ministritë e Linjës. Jo vetëm për detyrimin ligjor që ata kanë për ndalimin e shkatërimit të natyrës dhe turizmit, por edhe për të krijuar një sinergji pozitive mes palësh, për bashkërendim, shpërndarje informacioni dhe inkurajim në luftën kundër keqbërësve të natyrës. Gjithashtu, bashkëpunuam edhe me shoqatën e turizmit dhe shoqatat mjedisore të zonës. Në fillim të sezonit turistik, organizuam tryezën e parë të rrumbullakët me aktorët kyç, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, Inspektoriati i Peshkimit, Administrata e Zonave të Mbrojtura, Inspektoriati i Mjedisit, Inspektorët e Bujqësisë, Policia Kufitare, Baza Ushtarake e Pashalimanit, Kapiteneria e Portit të Vlorës, Shoqata e Turizmit dhe Mjedisit. Të gjithë aktorët kyç shprehën shqetësimin e tyre për fenomenin shkatërues të natyrës me pasoja në turizëm dhe në peshkim, por edhe në moszbatimin e ligjit. Ata diskutuan për mangësi dhe për mënyra të përmirësimit të situatës dhe si për sinergji pozitive të nevojshme mes tyre. Materialet e diskutimit shërbyen për hartimin e letrës së pozicionimit numër 1 me rekomandime për Ministritë e Linjës, Bujqësisë, Mjedisit, Mbrojtjes dhe Punëve të Brendshme. Ministria e Mbrojtjes u tregua më e gatshme për bashkëpunim në këtë projekt, për te detyrës së saj të mbrojtjes së atë dheu, ndërsa më e heshtur ndenjë Ministria e Bujqësisë, që është edhe më kryesorja në sektorin e peshkimit. Në mbyllje të sezonit realizuam një tryezë të dytë mes aktorëve kyç, ku evidentuam rekomandime dhe sinergji të reja, ku i pasqyruam në letrën e pozicionimit numër 2, të cilën e adresuam tek ministritë përkatëse. Për të rritur sensibilizimin e institucioneve për situatën konkrete në natyrë, organizuam një ekspeditë studimore në Karaburun. Grupi i angazhuar u pajis dhe me snorkeling për aksesimin e habitatit të daterit në Karaburun. Duke qenë se shkaktari i këtij fenomeni ekziston në nivel kombëtar, në këto aktivitete u përfshin edhe mediat kombëtare, që e pasqyruan në tërë Shqipërinë. Aktiviteti u pasqyrua edhe nga media kombëtare sepse fenomeni ndikohet edhe nga vizitorët që vijnë nga qytetet e tjera dhe kryesisht nga Tirana, që e kërkojnë daterin në restorantet e Vlorës. Drejtor dhe inspektor, përfaqësues të institucioneve kyçe në nivel vendor, i pan vetë burët e thyer, folet bosh pa dater në litoralin në New York. Mungesën e mbulesës natyrore me bimësi dhe gjallësave të tjera detare. Do me thënë gjetën një natyrë thuajse të vdekur nga shkatërimi i shkëmbimeve. Ata vetë grumbulluan guacka të thyra të daterit në fund të detit. Është vërtet trishtuese kur shikon këtë gjendje dhe mëson se si duhet të ishte nga natyra. Shikojmë që ka dhe në Tiranë lokale që tregtojnë daterin. Studentët vullnetar shkuan në çdo restorant të vjes bregdetare nga Vlora deri në Oripum. Takuan dhe biseduan me pronarët, menaxherët, kamarierët e stafet e lokaleve për shqetësimin, daterin dhe habitatin e tij, për klientët e tyre që kërkojnë dater dhe turistët që kërkojnë natyrë të bukur në ujore dhe peshkatarët pa peshk. Ata u shprehën të gatshëm për të bërë pjesë aktiviteteve tona për ndërgjegjësimin e klientëve të tyre, që ata të mos e kërkojnë më daterin në restorant, por nga ana tjetër i bëjnë apel institucioneve përkatëse që të mos lejojnë bizneset e tjera që ta tregtojnë daterin, sepse dëmtojnë konkurrencën. Ata janë të ndërgjegjshëm se po të vazhdojmë me dëmtimin e natyrës, restoranteve dhe biznesit turistik, do të bjerë numri i turistëve në gjirin e Vlorës. Që rritet brenda shkëmbit, shikojeni këtë gurin këtu. Dhe në veçanti jemi fokusuar tek Brezi i Ri. Kemi angazhuar naturalistët e gjimnazeve me sesione shkencore për të njohur daterin dhe habitatin e tij. Dhe ajo që është më e rëndësishme, që ky habitat është i përbashkët me shumë specie të tjera litorale. Bim, alga që prodhojnë ushqimin e jetës në ujore, sfungjer, rife koralore, arthropod, molusk dhe lëkur gjëmbor, peshq të rritur dhe sidomos vezët e larvat e tyre. Dhe jo vetëm teori, por edhe praktik, në territorin natyror të daterit, në litoralin e Karaburunit, duke i çuar atje për të njohur dhe parë konkretisht situatën.
Nëpërmjet publikimeve në rrjetet sociale, emisione televizive, dokumentarit që kemi përgatitur posaçërisht dhe spotit të animuar, po informojmë dhe sensibilizojmë të gjithë komunitetin, jo vetëm vlonjatët që preken direkt, por mbar vendin dhe në nivel rajonal, sepse shumë prej konsumatorëve të daterit nuk janë vlonjatë, por vijnë nga Tirana ose dhe nga jashtë. Projekti adreson problemet dhe sugjerimet që dalin nga tryezat vendore me aktorët kyç, tek ministritë e linjës, nga të cilët pritet reagim dhe përmirësimi i situatës. Vlen të përmendim deri tani angazhimin shumë të shpejtë dhe efikas të Ministrisë së Mbrojtjes, sepse zona e targetuar e Karaburunit është ngjitur me bazën ushtarake detare dhe shumë prej keqbërësve mund të kalojnë nëpërmjet territorit të bazës. Do të vazhdojmë dialogun me ministritë e targetuara për të siguruar angazhimin e nevojshëm për zbatimin e ligjit dhe ruajtjen e daterit. Zgjidhja e problemit dhe përmirësimi i çështjes shikojmë se do të vijë nga bashkëpunimi dhe koordinimi midis aktorëve kyç. Ndaj, ne do të vazhdojmë të punojmë krah tyre. Dikur natyra e Karaburunit ka qenë e bukur dhe e pasur me shumë gjallësa detare. Vizitorët e pëlqenin dhe vlerësonin shumë botën nënujore të Karaburunit. Peshkatarët ktheheshin me rjeta të mbushura plot me peshq. Gjuetarët e daterit në mënyrë të paligjshme thyen shkëmbinj nënujor për të nxjerrë prej tij daterin. Nga thyrja e shkëmbinjve dëmtohen edhe të gjitha gjallësat e tjera që ndodhen në sipërfaqen e tij dhe që shërbejnë si ushqim për peshqit. Rjetat e peshkatarëve nga kjo situatë ngelen bosh dhe ekonomia e tyre rënohet. Vendi aty kthehet në një gurore të shkretuar, pa gjallësa dhe rrjedhimisht pa peshq. Turistët e pakënaqur nga natyra e shkatëruar nuk pëlqejnë të frekuentojnë këto zona dhe të ardhurat e turizmit do të bjenë. Nëse ndalojmë sot dëmtimin e natyrës, mbas pak vitesh do të shikojmë vetë rehabilitimin e saj dhe Karaburuni do të jetë si në gjipe, i bukur, me gjallëri dhe i kërkuar nga turistët.